Një ushtarak shqiptar i përzgjedhur për të qenë pjesë e një misioni bashkëpunimi me ushtrinë e Hollandës në kuadër të NATO-s është arrestuar në ndyshimin e përfshirjes në aktivitete kriminale. Sipas policisë hollandeze, Top Channel mëson se është vënë në hetim majori Ermal Dinoshi me detyrë specialist tërvitje. Pas arrestimit, ushtaraku shqiptar është duke u hetuar në gjendje të lirë në ndyshimin e përshtatjes së një shtëpie për rritje kanabisi. Dinoshi dyshohet se në bashkëpunim me persona të tjerë ngritën një shtëpi për rritje kanabisi në qytetin Brunsum. I kontaktuar nga Top Channel për të dhënë versionin e tij të ngjarjes, major Dinoshi mohoi kategorikisht përfshirje në këtë ngjarje. Çfar? Absolutisht jo, kujdes për privatësinë. Ju lutem, kjo që thoni është e pavërtetë, keni ngatruar person. Madje major Dinoshi, duke gënjur, tha se ai ndodhej në Shqipëri dhe jo në Holland. Tentativa e majorit për të mohuar të qenurit nën hetim për aktivitet kriminal në Holland u rrëzua nga reagimi i Ministrisë së Mbrojtjes pasi u kontaktua nga Top Channel. Në reagim thuhet: është përfshirë në një veprimtari për të cilën autoritetet holandeze janë duke e investiguar në gjendje të lirë. Ndërkohë, Ministria e Mbrojtjes është në pritje të një raporti nga autoritetet holandeze. Ministria e Mbrojtjes i ka ndaluar të ushtrojnë përgjegjësi dhe detyrën në bazë dhe ka urdhëruar kthimin e menjëhershëm në atë dhe. Ministria e Mbrojtjes thekson se po bashkëpunohet me autoritetet holandeze për zbardhjen e plotë të ngjarjes dhe marrjen e masave përkatëse ligjore në vijim. Kjo ngjarje ngre një sër pikpyetjesh se si ushtarakët e vendit ton, anëtarë të NATO-s, përzgjidhen dhe në çfarë filtra shkalojnë ata për të shkuar në të tilla misione. Sipas informacioneve që vijnë nga strukturat e ushtrisë shqiptare, e njëjta përzgjedhje është bërë dhe këtë vit me njerëz pa merita dhe pa kriter. Për Shqipërinë si vendi NATO-s, por edhe në këtë situatë ku është rritur kërcënimi i aktorëve të jashtëm e të brendshëm, është e rëndësishme një transparencë gjithnjë në rritje e kësaj përzgjedhje.